shkruan Bledi Lumani. Në një konferencë për mediat, këtë të premte Ilir Meta u shpre se do të marrë pjesë në garën për zgjedhjet e pjesëshme lokale të 6 marsit në emër të popullit të 2 marsit. Të bëhen gati sepse pas ballafaqimit të parë i cili do të jetë më i largta në një vit kur janë zgjedhjet e përgjithshme vendore, koalicionit Bravo Brava, i cili ka 8 vite që qeveris Shqipërinë, që e di teatrin, politikën edhe luftën ndaj korrupsionit, do t'i recitojë një poezi që e ka bërë vetë shefi i këtij koalicioni Bravo Brava, atë Ina Ina, por pas zgjedhjeve, pas garës së parë, tha Meta, që po kërkon të marrë sërish revansh, pasi u zu gryka dhe zëri pas 25 prillit. Edhe pse president, edhe atëherë ai doli zyrtarisht në fushat për LSI-n, duke u lëritur e kërcënuar televizion më televizion, se do të bënte namin me kosore e cfurk në dorë më 25 prill, që të ndalonte fitoren e Edi Ramës. Dhe premtoi publikisht madje se do të jepte edhe dorëheqje nëse Rama merrte më shumë se 71 deputet. Rezultati dihet, Ilir Meta nuk mori dot më shumë se 4 deputet nga 19 që kishte, ndërsa Edi Rama mori mandatin e 3. Tani pas disa muajsh heshtje dhe meditimi, Ilir Meta ka filluar të trash zërin sërish, pasi këtë radhë ka në kraj dhe Sali Berishën, por a mund të trembin më njëri ata? 25 prilli foli qartë, ndaj tani Ilir Metës nuk i ngelet veç se të na recitojë ndonjë poezi me Inën. Kuptohet derisa t'i vi mandata për te i detit edhe ati. Pastaj kush e di, ndoshta qetësohet dhe mbledh mendjen një herë mirë. Shënim, Ina Ina është pjesë e publicistikës triptiku i Larushis së Edi Ramës, ku mes rreshtave të rrëfimit ka edhe një pjesë Ina Ina hiqi brekët, të cilës i referohet Ilir Meta. Vetëm se në rastin konkret vështirë se mund t'ia recitoj Meta Ramës këtë poezi, pasi Rama u ka hequr brekët rregullisht këto vitet e fundit, duke i lënë lakuriq jo vetëm fizikisht, por edhe mendërisht. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.